Rilindje për arsimin, tu kthejmë dinjitet mësuesve. Ky është mesazhi që kreu I Partisë Socialiste për colli në 7 mars gjatë vizitës në shkollën e parë Shqipe në Korçë, ku në muret e saj, çdo kush, kupton qartë pse na infrash rrithuri vargje Korçës. Duke I uruar 7 marsin të gjithë mësuesve në pension dhe mësuesve të rinj, Kryetari Rama vuri theksi në faktin pse është domosdoshmëri programi I ri I Partisë Socialiste për një rilindje shqiptare. Rama tha se nevojitet një rilindje shqiptare që të kthej syt, zemrën dhe mendjen nga arsimi. Programi I Partisë Socialiste rilind arsimin. Me ne, brezi I ri do të jetë brezi I qytetarëve të Bashkimit Evropian, nënvizoi Edi Rama. Në muret e kësaj shtëpie e kupton shumë qartë çdo kush sepse na infrashri I thuri Korçës vargje ku tha ta paqim për jetë hua dhe në këtë 7 mars unë do doja që t'i uroja gëzuar të gjithve mësuesve në pension, mësuesve të rinj dhe ndërkohë të rinën vizoja domosdoshmërinë që një rilindje shqiptare të kthej syt, zemrën dhe mendjen nga arsimi dhe edukimi për të kthyer mësuesve të gjithë dinjitetin e humbur të autoritetit të tyre dhe për të dhënë mundësi që të bëhen ata që ata mund të jenë pika e referimit për çdo fëmijë, për çdo nxënës, për çdo student, sepse është e pamundur që në Shqipërinë e shekullit 21 mësuesit të jenë në gjendjen ku janë dhe për më tepër të ndodhë siç ndodh sot ku së fundmi qeveria I detyron që të paguajnë për të shkuar dhe për të dhënë mësim në fshat. Kjo duhet ndryshoj dhe ne do ta ndryshojmë këtë për t'i dhënë mundësi një rilindje shqiptare të shekullit të ri që të vendos jo vetëm arsimin në themelin e vetë, por edhe të bëj që shkollat, universitetet, hapësirat e edukimit dhe të arsimit të bartin brenda tyre rrezën e dritës që bartë sot e gjithë ditën kjo shtëpi kaq e mrekullueshme për historinë tonë dhe kaq I jehuse për misionin tonë ende të papërfunduar në funksion të rritjes një brezi I cili do të jetë brezi I qytetarëve të Bashkimit Evropian nesër. Ndërsa në takimin që pati me mësues të qytetit të Korçës, kryetari Rama, që shoqëroi edhe nga kreu I Bashkisë së Korçës Niko Peleshi, ka shprehur mirënjohjen për figurën e mësuesit dhe është angazhuar se në programin e ri për një rilindje shqiptare, fenomenet e sotme që përjetojnë mësuesit nuk do të ndodhin më. Rama rinënvizoi se Partia Socialiste do të rikthejë autoritetin e mësuesit dhe ky është një prej objektivave të patjetërsueshëm të forcës politike që ai drejton. Arsimi shqiptar duhet të rilind. Një rilindje shqiptare nuk mund të ndodhë pa vendosur arsimin në themelin e saj. Rikthimi I autoritetit të mësuesit duhet të jetë një objektiv I patjetërsueshëm për të bërë të mundur që arsimi shqiptar të rilind mbi ato baza morale dhe mbi ato vlera që ju I keni mishëruar në personin tuaj dhe pastaj I keni rezatuar në mjedisin e shkollës për dekada me radhë. Ashtë po ashtu besoj se në rast se sot një rilindje shqiptare është në rendin e ditës, nuk mund të ndodhë pa e vendosur arsimin në themelin e saj dhe pa vendosur në themelin e një politike të re për arsimin një aleancë mes mësuesit, prindit dhe qeverisë. Është e pamundur që çfarëdo lloj reforme në arsim të funksionojë në rast se nuk funksionon
një lidhje e fortë mes mësuesit, prindit dhe qeverisë, dhe në rast se shkolla nuk qeveriset nga interesat e nxënësve dhe të familjeve që investojnë për shkollimin e tyre, po nga interesat tjera të cilat e dëmtojnë rënd shkollën, e dëmtojnë rënd procesin e arsimimit, e dëmtojnë rënd procesin e formimit të gjeneratave më të reja. Duke folur me arsimtarët e Korçës, Rama u shpre. Ju jemi mirënjohës për çka keni bërë në Breza. Ju detyrohemi për të kushtuar një vëmendje të posaçme. 7 marsi është një ditë që ju vendos përballë shoqërisë si një vlerësim për atë çka keni dhënë. Ju falenderoj për kënaqësinë e këtij takimi, ka përfunduar Edi Rama. Një vizitë në familjen e mësuesit Dimitër Kaçadani. Një vizitë në nderim të veprës dhe kujtimit të këtij mësuesi të respektuar ka zhvilluar kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama në shtëpinë e tij. Dimitër Kaçadani ishte një mësues matematike shumë i njohur dhe i dashur në qytetin e Korçës. Në këtë vizitë në familjen e mësuesit Rama është pritur nga e shoqja dhe familjarët e tjerë të arsimtarit, i cili gëzon respektin e qytetarëve korçar dhe pse ka kohë që është ndarë nga jeta.